Mbi 70% e programeve software që instalohen në kompjuterat në Shqipëri janë të paliqenësuara. Instalimi i tyre në formë pirate në vendin tonë vlerësohet duke shkaktuar kompanimit të prodhimit të softuerve 10 milion dollar dëme. Shifra vjet në duke nga revista ekonomike Monitor, ndërsa i referohet një studimi të zhvilluar nga BSA, që njihet ndryshe si aleanca e programeve. Raporti merr si referencë dhënat zyrtare të 2015-s, ndërsa jep detaje edhe për 2016-ën. Në të dyja këto vite niveli i piratimit të programeve konsiderohet i njëjtë. Ky studim sjell në vëmendje edhe shifrat për vitin 2013, 2011 dhe 2009, ku piratimi i programeve ka qenë në nivelin 75%. Ndonse në 2009 dhe 2011, kur është bërë studimi më parshëm, vlera dëmit ishte më e ulët. Në hartën globale të piratimit të programeve, Shqipëria përfshihet në një kategori me Malin e Zi dhe një sër vendesh të tjera jo europiane që kanë nivelin më të lartë të piraterisë, mbi 75%. Vendet e tjera të rajonit duket se kanë një nivel më të ulët, pasi të gjitha duke nisur nga Greqia, Maqedonia, Serbia, Bosnjë-Hercegovina, Rumania dhe Bullgaria, kanë një nivel që luhatet mes 56 dhe 69%. Më të rregullta në blerje të programeve kompjuterike janë Franca, Belgjika, Holanda, Zvicra si dhe vendet skandinave, të cilat kanë një nivel piratimi më pak se 25%.